Për ata thoshin të parët tonë, mjeri ai vëlla që ka nevojë të lypë falje prej vëllavit vet. Mos e shoqëro atë njeri që kie nevojë me lyp falje, për shkak se ai që e ka zemrën e mirë të arsyeton. Ai që e ka zemrën e mirë të arsyeton edhe nëse nuk ke arsye. Mos flasmi nëse e ke arsye. Për ata thojke ma zor është me vëllezër me jetu me ata të cilët i lyp falje dhe nuk të arsyeton. Mos flasmi për ata të ti e ke nevojë me lyp falje. S'ka nevojë me lyp falje për shkak se ne faktikisht ne ja kemi bo hallall nderin tonë, ja kemi bo hallall çdo sen njerëz që e kanë cenu nderin tonë para se ato me lyp hallall. Për shkak se ne jena në zor e kena një krizë, krizën tonë e kena ne si ta arrijmë kënaqësinë e Zotit tonë. Nuk na intereson kënaqësia e njerëzve, e nëse është synimi jonë i lartë, atëherë s'ka dyshim se Këto të këto tjertë arsyetohen ngase Allahu i Madh i ka arsyetu e kush jemi ne mos t'i arsyetojmë njëri tjetrin.